Eleganti komike shqiptare ka qenë dokumentari që u shfaq në teatrin Migjeni në përvjetorin e 70 të ditëlindjes së të ndirit Paulin Selimi. Ky aktivitet u organizua në Tempullin e Kulturës, ku ai kaloi pjesën më të madhe të jetës së tij. Dokumentari Eleganti komike shqiptare me regji të Ylli Pepos mblodhi familjar, miq e koleg të pendës së art të humorit shkodran dhe jo vetëm. Me qindra skeqe, komedi, humore, estrada, monologje, dialogje, mbajnë firmën e të madhit Paulin Selimi. Bashkëshortja Donika Selimi në këtë përvjetor dhe në kujtim të jetës së tij artistike, u shpreh se është shumë e rëndësishme që përveç brezit të vjetër, edhe brezi i ri duhet të njohin dhe të dinë më shumë për artistët dhe kontributin që ata dhanë për teatrin në Shkodrës. Nuk është qëllimi thjesht për të glorifikuar një figurë e cila i ka marrë gjitha meritat. Problemi është që këta autorë, të cilët në atë kohë nuk morën sodisfaksionin e duhur moral dhe material, sot mos të harohen nga pjesa tjetër, nga të rinjtë. Sepse të rinjtë shpeshherë kur i pyet kush është filani, kush e ka bërë filani, ngrin supet, nuk e din. Në rast se u të harojmë ne, në Shkodra, edhe Shqipëria haron. Edhe brezat pasardhë se harojnë. Kështu që është mirë të rikujtohen figurat të cilët i kanë dhënë kaq shumë qytetit tonë. Në fjalën përshëndetse, kryetarja bashkisë Voltana Ademi tha se ka marrë iniciativën në emër të qytetit të Shkodrës për t'i dhënë titullin nder i qytetit figurës së ndritur të Paulin Selimi, për atë çfarë ka bërë dhe ka lënë në qytetin e Shkodrës. Në emër të familjes, besoj në emër të qytetit të Shkodrës për të ndërruar figurën ndritur, figurën e Paulin Selimi, për atë çfarë ka bërë, çfarë dëgjuam sot dhe çfarë mendoj ka lënë në të gjithë historinë e humorit, por sidomos me buzëqeshjen që na jep për ditë kur dëgjojmë atë çfarë ai ka prodhuar me vendin e tij. Paulin Selimi lindi me 11 nëntor të vitit 1947 në Shkodër. Në qytetin e lindjes mbaroi 7 vjeçaren dhe gjimnazin, ndërsa studimet e larta i mbaroi në Fakultetin Gjyletërsi në vitin 1969. Në kohën kur ai ishte student, filloi dhe shkrimet e para si pamflete dhe fejtone, duke i botuar në gazetën Studenti. Më pas filloi me skicat, novelat, tregimet, estradat e tjerë dhe në vitin 1972 botoi librin e parë Mendime në Kolosit të letërsisë shqipe, Dritora Golli. U shitën 6000 kopje. Një kontribut të madh në fushën e humorit dhanë edhe veprat e tij si Kunati i shokut Xhemal me skeç të Zevdedës, Kola i dritave, Kushëriri nga Amerika, të cilat mbajnë vulën e të mirë njohurit Paulin Selimi. Ai nuk ka rreshtur asnjëherë së gjetur i subjekte të bukura për t'i vënë në skenë me trupa të ndryshme. Shpërblimin e punës e tij krijuese e mori në vitin 2002 nga Presidenti i Republikës me urdhrin Naim Frashër i Ar për krijimtarinë letrare, por kjo medalje nuk është e vetmja e marrë gjatë karrierës së gjatë të Selimit. Numërohen rreth 300 tregime humoristike ku ndërto janë: Gati Orkestra, Nuk shihet vetja vetëm në pasqyrë, Një skeç për veten, E drejta natës së parë, Duel gjelash, si dhe Vizita ujkut plak. Në vitin 2008 ai u nderua nga Këshilli Bashkiak me titullin Mirënjohja e qytetit. Paulin Selimi ndroi jetë me 24 janar të vitit 2013 në moshën 66 vjeçare.